Si muhabet, unë e thash, e vetëm muhabet që neve që mu më kush të zënë, këtë farë puna është, shembull e llafi i fundit, që e lëshon Arbri, e lëshon kë Ledioni, apo di që menojnë që puthen do të me janë rrëmbytin e femnën, o, nuk është, nuk e kom në kësi lloj probleme, apo dhe qysh. Po unë këtë e kom pas, edhe e kom, sidomos sot, atë sa më ka marrë. Jemi çu ndalë qëtu për jashtë, marrë, më vekë, s'disha ku me nejtë, më shku, më shef diku. Më fal se t'kam bërë disa mundi keq, po tani qa faj kam unë? Unë e di që nuk i faj kur gjo, po e di sakt që shka me dalë që i. O, Zot, e di krejt, krejt e di. Krejt e di shka me dalë që i sen. Edhe në këtë rast, aty kush ka më konë, mos tani, në këtë rast kush ka më konë shumë i sulmu ki më konë te, sa në ty tut shumë edhe nuk pe du më ndodhë që Se i tut në apet që asaj në slow motionit me të kuqe. Hajde, më Që ke bot keqe tani? Ha? Hajde, po thëm. Hajde, hajde, hajde. O, po ta Ha, që, që. Ha, po. Mua. Që, e. Qa ka ndodhë tani këtu? Ku? Gjithë shka ka ndodhë, se me Slow gjopa motion ndodhë. kuq? Sigur, si bën kjo sikur se din. Nuk e din rastin konkret kjo. Ah, se di. Ja, kum kallzu Ç'a shumë din? pak. Ç'a ke kallzu? Më kallzu që e putha Selin, çto i thash. Edhe kjo, kur fola Ti me s'më to, putha mua, va, se unë hoqa kokën. po ani dhe po qashtu umur. Po ti ja nuk e puthet e puthet? Se unë s'po marr vesh tani. Po, Jo, që- hoqa kokën moj ti vajzë. Ky Kimbo nuk di të shpjegohet ama. Pse ç'a tha? Jo, realisht, erdhi. Po të budallau, budallau. Isha i mërzitur, thash, o Kimbo, je mirë? O, shuk. Hajde, Nikol! Po, hajde, moj. Edhe, tha, putha Selina, a, bo mirë, thash, unë, si gjithmonë, a kupton, Po kjo, më bëva kështu. ani ti mu çuditi kjo. Kem çuditi, e bëj ke kështu e merr ke këtë. Ani, okej, po pse çka? Hajde, vetu. U mos mu qu kjo, a nuk e di do me thënë çfarë ka njerëzit me këtë shtratin. Në zë?